ta bityqi. Jam nga shkupi dhe për momentin jam viti i 4 në shkollën Jahja Kemal në Butel. Unë në këtë shkollë erdha me shumë ëndra. Shumica e tyre janë realizuar, kanë mbetur edhe disa, mirë po shpresoj se dhe të realizohen, nga se kjo shkollë më ka ofruar të gjitha mundësit që mund të jepen me standardet që i kemi në këtë rajon. Unë këtu aplikova me garat të kimis, me të cilat mora burs 30%. Mirë po, unë nuk u dorëzova, vazhdova edhe me garat të anglishtes, ku mirë po, vazhdova edhe në provimin pranus, ku e mora bursën 100%. Në fund e kisha të mundësuar këtë shkollë të bukur dhe me të gjitha mundësit që mund të jepen, qoftë nga profesorët, qoftë nga ana materiale e eksperimenteve dhe materialeve për substanca në laborator dhe aparate laboratorike, kjo shkollë mi ka mundësuar të gjitha. Mjafton që vetëm të kesh dëshirë dhe vullnet për punë, shumë punë, sepse vetëm me punë mund të arrijë gjithçka. Laboratori filloi gjithçka. Në vitin e parë bëra një projekt për filtrimin e ujit me anë të klinës, ndërsa në vitin e dytë, pasi që kisha veç më eksperiencë nga olimpiada ndërkombëtare me projekte, e pash se në filtrimin e ujit diçka që është shumë e rëndësishme pos amoniakut, nitrateve dhe nitriteve që i bëra në vitin e parë, janë edhe metalet e rënda. Tani unë kisha një pyetje se si mund të pastrojmë metalet e rënda duke përdorur materiale të cilat nuk i përdorim këtu në Maqedoni për nevojat të tjera, si për shembull gështenjat e egra apo lakra e egrë. Të gjithë e dim se gështenjat e egra vetëm i hedhim dhe nëse fëmijët luajnë me ata një ditë apo dy ditë, themi një muaj dhe pastaj asgjë nuk bëhet me ato gështenja. Mirpo unë kisha idenë se ti përdori këto materiale për filtrimin e metaleve të rënda, gjithsesi argjendi, kromi, zinku dhe plumbi nga uji, apo ta bëjmë ujin e përlyer në ujë të pishëm. Këto janë materialet që i përdora. Ndoshta duken shumë të thjeshta, mirë po me shumë pak mundësi që i kemi këtu në të gjithë shtetin, unë arrita që të marrë pjesë në garë ndërkombëtare për projekte në Amerikë dhe të marrë medalje të artë. Këtu e shohim një gotë qelqi, këtu e vendoja trecirën të cilën e pregadita për si cilin metal veç e veç, për shumë të marrim trecirën e plumbit. E vendojmë këtu 100 ml dhe kjo është magnet. Me këtë magnet bëhet përzierja. Vendohet gota këtu dhe magneti duke i bërë rotacionet e veta e përzien edhe trecirën. Qëllimi i kësaj ishte që në interval më të shkurt kohor të mundet të përhapet materiali apo gështenja e egrë dhe lakra e egrë të mundet të përhapet në të gjithë trecirën që ta ketë efektin e njëjtë. Tani, zinku, si rezultate që i fituam, ishte i absorbuar 99.98%, që ishte gati e gjithë zinku. Plumbi gjithashtu ishte 30% i absorbuar, kromi 60%, ndërsa të argjendi pam pak vështirësi. Pre këti projekti, unë pastaj e pash se mundemi materialet të cilat janë të hedhura në kanalizime dhe nuk përdoren fare, mund t'i përdorim për një qëllim shumë nobel. Më vonë, aplikova për një program Akademia e Juniorëve në New York dhe u pranova. Kishim një periudhë kohore 3 muajsh ku mësonim se si duhet të bëhet një projekt, ndërsa 3 muaj tjerë e kishim me dizajnimin e prototipit dhe të projektit si duhet të prezentohet dhe kështu me radhë. Pas atyre 6 muajve edukim apo trajnim, kishim një garë të cilën në mundësuan që me cilën të duash nxënës që merë pjesë në Akademinë e Juniorëve të mund të bësh një projekt të përbashkët për atë temë që të intereson ty. Dhe unë direkte zgjodha kategorinë time, e cila ishte për filtrimin e ujit, nga se edhe kisha eksperiencë dhe isha interesuar në atë lëmi. Pash një projekt i cili involvonte edhe nanoteknologji, dhe unë pas që dua shkencën shumë, sidomos kimin, mirë po edhe fizikën, nanoteknologjia është një
lëmije reje shkencës, e cila ka shumë mundësi për të përparuar dhe ka se çka të studiohet atje më tepër se sa në disa lëmi tjera ndoshta. Dhe inkorporimi i nanoteknologjisë në filtrimin e ujit, dy lëmi që shumë i dua të jenë në një vend, mua më bëri te masë të lumtur dhe me njëherë aplikova të pranohem të kaj projekt. Aty u njoftova edhe me Smithi Shah nga New Yorku, Vajdehi Shah nga Skotlanda dhe Swadin Nalubola nga Maryland, Washington. Pas asaj në njoftuan edhe me mentorin ton, Ankit Shah, i cili ishte nga India. A ishte teknolog dhe mirë është më tepër me programim dhe me informatik. Mirë po, asnjëherë nuk thotë se unë nuk di asgjë për filtrimin e ujit dhe mundoheshte paralel me neve të bëhet si një lloj eksperti, sepse nga fundi i projektit, mbas gjitha tyre leximeve dhe studimeve të kësaj lëmije, ne filluam të shkojmë më tepër nga eksperienca dhe të qenit ekspert për filtrimin e ujit me nanoteknologji. Tani filtri jon, siç do ta shihni edhe në fotografi, është dizajnuar në mënyrë që të mund të mbahet lehtë. Maksimum kapacitetin e ka 6 litra. Filtri i parë është një kullojse normale që e kemi në kuzhinat tona, e cila duhet të kullon vetëm gjethet apo pjesët më të mëdha të mbeturinave. Ndërsa pas asaj kemi një rrjet çeliku e cila ka 0.5 mm diametër. Aty mund të depërtojnë shumë pak thërime të cilat ndotin ujin. Pas asaj kemi shtres me pambuk dhe mbrenda në pambuk ka nanogjype të karbonit. Këto nanogjype të karbonit e kanë sipërfaqen shumë të madhe dhe mund të absorbojnë shumë metale të rënda, nitrate, nitrite dhe të gjitha parametrat që ndotin ujin, ato i absorbojnë. Mirë po, kjo nuk është e vetmja mënyrë. Bas këti filtri, ne gjithashtu venduam edhe një mini panel solar, i cili do të prodhonte një fushë elektrike prej 1 mA, dhe kjo do të ishte mjaft të vras bakterje dhe të gjitha viruset, mirë po nuk do të dëmton njeriu. Pas asaj, kishim një shtres me karbon të aktivuar, kjo ishte shtresa e fundit, ajo më tepër ishte se ta deklorinoj edhe ujin i cili vjen nga sistemi normal i irrigimit apo uji nga qeshmet tona të përditshme që i kemi në kuzhinë. Sepse nga procesi i flokulimit, koagulimit dhe klorinimit të cilin e kalon uji para se të vjenë në gotat tona për ta pirë ne, ai klorinohet. Në disa raste klori bëhet me sasi më të madhe dhe kjo i shkakton njeriu të sëmundje. Prandaj, ne inkorporuam edhe karbon të aktivuar i cili do të normalizoj koncentrimin e klorit në ujë. Pas asaj normal del uji i filtruar dhe do t'jeti pishëm. Rezultatet tona i bëm në laborator me ekuipmentet posaçme. E matëm edhe pH-jen e cila si pas standardeve të agjencionit të mbrojtjes së mjedisit jetësor në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte i pishëm. Gjithashtu, ishte i suksesshëm ky filtr, pasi që testuam dy lloje të ujit. Njëra ishte e ujit të lumit dhe njëra e ujit të qeshmes. Uji i lumit ishte në fillim përmbante bakterie koliforme, të cilat e dim se janë të dëmshme për shëndetin e njeriu. Ndërsa mbas filtrimit të ujit të lumit, ne e pam se bakteriet koliforme veçmon nuk ishin prezente, që do me thënë se filtri jon e kishte atë kapacitet ti vras apo ti zhduk bakteriet në ujë. Dhe kjo ishte shpikja jon. Motivi për këtë shpikje ishte se duhesh të zgjedhim një problem global. E dim se 1 bilion njerëz në botë nuk kanë ujë të pishëm, nuk kanë as afer dikundi ndë një bunar apo të një një burim të ujit të pishëm. Qoftë edhe uji që nuk është i pishëm, kemi vende të cilat gratë dhe fëmijët duhet çdo ditë me 10 metra, ndonjëherë edhe kilometra të ecin për të ardhur deri tek ndonjë sasi e ujit.
nuk do me thënë që çdo herë është ajo e pastër. Pastaj ato duhet të kthehen duke i mbarë ato kofe apo ato shishe të mëdha të ujit në kokë apo duke i mbarë në shpinë, dhe ajo edhe ju bën probleme fizike atyre në shëndet, mirë po edhe është shumë e lodhshme që çdo ditë të udhëtosh me kilometra vetëm për të pasë një pikë ujë të pishëm. Ne e bëm këtë shpikje dhe filtri vendohet në një çantë. Atë çantë mund është lirisht të mbash si gjdo çantë shkollore që e mbajnë, apo gjdo alpinist që ka ashtu çantë, dhe mund është të udhëtosh. 6 litra ujë janë edhe 6 kg. Nëse inkorporojmë edhe filtrin, diku mund të del 6 kg gjysë, maksimumi që mund të peshon ai filtri është 7 kg, i cili është mjaft normal për të mbarë në shpinë, dhe do t'i mundëson familjet në mbarë botën që mos të kenë nevojë të udhëtojnë çdo ditë aq kilometra për pak ujë të pishëm. Do të munden çdo ujë që kanë afër, përveç ujit të detit apo të oqeanit, të mund të ta konvertojnë në ujë të pishëm. Pse thash përveç ujit të detit apo oqeanit, është sepse uji i detit dhe i oqeanit janë të krypshëm. Dhe edhe pse në fazat e para të eksperimentit dhe projektit tonë ne donim edhe ujin e krypshëm ta desalinojmë dhe ta bim në ujë të pishëm, problemi ishte se për shkak të garës dhe regulimeve të saj duheshte të kemi diçka që të jetë shumë praktike për të mbarë në jetën e përditshme. Dhe filterit që ne deshtëm ta përdorim ose membrana e osmozës kundërt nuk ishte shumë praktik, nga se ka edhe masë të madhe, mirë po edhe merë si përfaqe dhe vëllim të madhe në hapsir, dhe nuk ishte mjaft praktike apo edhe e lirë për njerëzit në mbarë botën, të cilët edhe i kishim si target group apo qëllimi jonë ishte të ndihmojmë atyre. Kjo shpikja jonë tani është në proces të patentimit. Ne kemi biseduar me disa avokat që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që miren me procesin e patentimit dhe licencimit të shpikjeve inovative të çdo kujt, pa marrë parasysh a është ndonjë shkencëtar apo vetëm një nxënës që është shumë interesuar apo e interesuar në shkencë, pa marrë parasysh a kimi, a fizik ose nanoteknologji. Plani jonë është që ta marrim patentën që të mund të punojmë më lehtë në të ardhmen, dhe duhet të bëhen edhe disa testime në laboratore të licencuara dhe me aparatura më specifike, të cilat nuk kishim mundësi mbrenda asaj periudhe 60 ditëshe që kishim garën dhe projektin, nuk mundeshim të vim deri tek ato laboratore nga se e kishim njëherë ideologjinë e projektit, po duheshte të shkruajmë procesin të gjithë dhe në fund vinte edhe dizajnimi. Ne ishim të vetmit në garë, të cilët kishim një prototip që me të vërtet punonte dhe mundeshim të testojmë aty për aty. Ky prototip gjithashtu përmban, ose filtri jonë përmban edhe sensor TDS dhe GPS. Sensori GPS do të në mundëson neve si shpikës të filtrit që të shohim se në cilën pjesë të botës apo në cilat vende më te përpërdoret kjo filter, dhe do të mund të shohim se cili është shkaku, mundëmi të rezultojme edhe deri në korelacion mes lokacionit geografik dhe ujit të pishëm. A është sepse, a është puna se blehet filtri jonë në shtetet më të zhvilluara apo blehet në shtetet më pak të zhvilluara, për të cilat me të vërtet e kishim ne qëllimin të jetë për ato, nga se ato e kanë më te për nevojën e ujit të pishëm. Gjithashtu, filtri TDS do të mund të lidhet edhe me aplikacion në telefon, në të cilin e kishim si ide të bëjmë në kuq, portokall, verdh dhe gjelbërt. Nëse është i gjelbërt, uji është i pishëm, nëse është diku nga më afër ngjyrës së kuqe, nuk është edhe aq i pishëm, është edhe më i dëmshëm për shëndetin. Mirë po, këto shpikje dhe këto iteracione të projektit janë në vijim. Shpresojmë që ta marrim patentën brenda një apo dy viteve dhe të mundemi pastaj të licencojmë edhe kompani të cilët merren me prodhimin dhe manufakturimin e këtyre produkteve, që të mund me të vërtet me shpikjen tonë të bëjmë një ndryshim në botë dhe të gjithë atyre njerëzve, ndoshta jo 1 bilion, mirë po mjafton që edhe një vete të mundemi ti ndihmojmë që të ketë akses në ujë të pishëm.
Më kanë betur edhe shumë pak, ndoshta më pak se 6 muaj ti kaloj këto shkallë të ecë në këto obor të bukur të shkollës time. Edhe pse në këtu ka pas momente të bukura, momente të mrekullueshme, ka pas edhe momente ku ka qenë të vështira, momente mos them të këqija, mirë po momente të cilët ndoshta askush nuk do donë të përjeton, sepse të gjithë i kemi dëshirë gjërat më të bukura. Mirë po, e them këtë me mallëngjim nga se do të më marrë malli për këtë shkollë, sepse këtu unë u rrita, këtu i zhvillova ëndrat e mia, këtu më tepër mora edukim dhe trajnim për shkencën, të cilën në të ardhmen planifikoj ta zhvilloj më tepër. Shpresoj se tani do të pranohem në një nga universitetet më prestigjioze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë Harvard, MIT, Stanford, Cornell. Nuk është e rëndësishme se sakt cili universitet do tjetë. Mirë po, është puna që ëndra që i kje, pa marë parasysh të rrethanave, të vështirësive, të kesh atë vullnet personal dhe atë vullnet nga mbrenda të mund të shtysh të gjithë barierat që të mund të realizosh ëndrat tua.